janë rrethanat në të cilat jeton ose kalon në jetën. Kështu që për mua e thashe që ka qenë luftë ajo që ka vendosur në karakterin tim të përmajtur, më gjekftotë, të duroj, se nuk ka qenë letë. Më, lufta më bëri mua që më poshtë Afrikën njerë, një që unë dava në familje, poshtë Afrikën, më thënë se nuk ishe kollaj në atë moshe dhe për njerë të vitesh, nuk është e letë që të shohë shokët që ke ngrën mledhe, ke që me të ke ngrën darkën, ke bërë shaka, një ditë parë me miston, ca orë me qemalin, ca ditë parë me vojën në mledhe të qarkorit, flinim në një dhomë, si të thuash, pas mbledhjet. Edhe të dëgjosh në një moment që ato vritet, sa do të rrish të qashtë, tërkon. Se mendove në atë kohë, e kishim shumë të vendosur që sot kë, nesër vetë, në më sot njëri.